për të përfunduar sa më shpejt ndërtimin e shtëpis për familjen Mema në Dubrav të Kaçanikut, punëtorët e shoqatës Phoenix nuk e kanë dalur punën as gjatë këtyre ditëve të ftohta të dimrit, kur temperaturat po shënojnë ulje deri në -16 shkallë Celsius. Udhëheqësi i shoqatës humanitare Phoenix nga Feriza i Milaim Jashari tha se kushtet në të cilat jeton kjo familje i detyron në një mënyrë që t'i përvishen punës dhe t'a ndërtojnë këtë shtëpi sa më shpejt. Dhe jemi të mundu, e shini edhe ju se jemi në carë të dimnit, por munduhemi të bëjmë edhe një punë edhe gjatë dimnit, pra arsye se edhe e familje është një gjendje shumë të vështirë, besojmë se nëse marrë koha pak mirë do të përfundon në kjo shtëpi brenda 15 ditë. Familia pesantarshe e Shefki Memës, tani e 20 vite, jeton nën kulmin e një ngrehine, e cila nga dita në ditë pritet që të rrëzohet. Antarët të kësaj familje thanë se janë familja e katërt, e cila po jeton në këtë kasoll, të cilën ata e quajnë të nëmur, sepse besojnë që për shkak të mbrapshtësisë së saj, nuk kanë fëmijë asnjëri nga dy vëllezërit që jetojnë në të. Ta aftuam me djerë qelë, pisa bajt këna nece tim në bank shpëredi, edhe me djerë qelë, kom pjek me buk, me keqa shtë. Ta në ke shpija nuk o e marë që ka, si 4 familje janë kom, as një nuk arim për kësa shpije, ketë kanë mujtë me dalë na metëm që to. Po falim nërës, edhe ndukët edhe në që, po mujna me dalë edhe për këtu mujtë. Falim nërës për juve, për ketëve, e mas pari që jo banë që këna zime ima që me dalë për këtu mujtë. Edhe këtë qëqatës, faliminerës, sëvdijës, sëvdijë frangot që janë, dhe kjo. Hagës më lejmë jashari që janë, shtëllaj, faliminerës shumë, fikëtë nëfë. Kjo shtëpi filloi të ndërtohet fal iniciativës së kushëririt Nazim Mema, i cili së bashku me shokët e ti kanë kontaktuar shoqatën Phoenix për t'i dalë në ndihmë kësaj familje.